ky fatikisht bën llogari aritmetike për vetëm për interesin e pushtetit vet. Ky bëri reformën territoriale dhe po megjithse bëri reformën territoriale për interesin e vet, prap ka bën llogarit vet dhe thotë që unë nuk fitoj më. Dhe ka frikë nga zgjedhjet. Pse dhe pse ka frikë nga zgjedhjet? Se bën analizën. Se ky thotë, opozita është kurur, janë të vegjël, unë fitoj, këta janë zvogëluar e merat. Pse ka frikë ky nga zgjedhjet? Analiza unë do përdor edhe hemra tani. Me fjalë, ky ka frikë nga zgjedhjet sepse ky mori 74 mandate me një pazar me zotin Basha, me fjalë në maj të 2017-s dhe nuk ju përmbajt marrveshjet dhe çfarë bëri? Vendosi i dha 6 ministra, midis tyre dhe ministrin e brendshëm, që është kryesori. Por ministri i brendshëm e dha thjesht si kukull, pa kompetenca. Sepse ministri i brendshëm nuk kishte fare autoritet mbi policinë e shtetit. Se kompetencë ka drejtori i përgjithshëm, drejtorët e policisë as nuk e pyesin fare ministrin e brendshëm. Dhe çfarë bëri? Zeze i dha 6 ministri. Mori pushtetin, bëri luftën paktin me Bashën për sulmuar LSI-n, se frika tani këtu është LSI-ja, nuk është frika te PD-ja. Ky ka frikë te bashkimi LSI-s tani është afruar dhe shtimi Drizi, është afruar dhe dule se sistemi tillë politik, në ky sistem politik. Tani ky mori me të gjitha manovrat, mori 74 deputet. Me këto vota, tjene të sigurt ju, me këto vota, si pas sistemit, me bishtat edhe me të vjedhura, ky nuk i merë do të 74. Po të ishte LSI-ja bashkë me PD-n, apo Çamën dhe të gjithë me radhë. Pra, me këto vota ky është i humbur. Tani qa logarit e bën ky? Ky thot, unë do ikën zgjedhjen 30 qershor, pra ta qoj vend në diktatur, sepse i bie 36 bashki pa kandidat. 27 të tjerë sa janë, apo 24 të tjerë me kandidat formal. Votimi që tha profesor Ceka, tha që bërë një malkim, po i nuk e bërë malkim për shqiptarët, po bërë malkim për ata që duan diktaturën. Që do të thotë, vota e lirë, ju e dini që unë sot po vinë Akuçova dhe Berati takova arsimtarë dhe mjek, edhe më thoshin shqyqy që ndodhe ky dekret, se si do vinim ne të detyruar, do vinim të votonit, se ishim të kontroluar. Pra dhe administratë e shtetit do vinë aty në Afrika e punës. Pavarësisht për plasit gjitha me radhë. Dhe tani ai bën një analizë të thjeshtë, ai ka frikë nga zgjedhjet. Pse ka frikë tani? Tani kishte një letjet socialist i orëve të para, por për mua është jaftë, Gramoz Ruçi. E kishte sekretar përgjithshëm që e njifte partinë majgishtave. Tani se ka më rrezik se VM, ose po e vuri davë në qark. Pra nuk e ka më këtë njerëz që njeh gjithë partinë majgishtave. Një. E dyta, kishte një Sajmir Tahiri të fortë që ishte edhe kryetar PS-së. Nuk e ka më. Se e çoi dhe e shiti ndjeke penale. Kishte të fortë Bajret edhe disa grupe kriminale në Tiranë që ambasada amerikane, ishte ambasadori amerikan, i përdori me emra, që i dhanë vota Partisë Socialiste me shantazh. Kishte të fortë, më falçi, kishte të fortë ndokën, që jo vetëm e futi në burg, se isha në drejtori i përgjithshëm dhe vajtja takova, dhe i thash partia juaj, ky ju fut edhe në burg, themun, ju përdor për votat ju fut edhe në burg, futi dhe Arben Çukon, ishte drejtori i përgjithshëm, dy herë deputet, edhe është rreth shtëpie, që do të thotë edhe këta i shiti, që i dhanë vota me Torela Klushi e Meran, shiti Bushatin, që nuk e do me, shiti Gjafën, po jo Gjafën, vlane Gjafës ka edhe miliona euro në Vlorë për fushat. Bile dhe i që fitoj tendrin tani të Astiri, i dyti, fitoj një firmë, tendrin me 4 milion, më poshtë anulloj Rama, ajo firmë beri dhe rrugën e Surrelit, dhe firmë odhi dhe miliona euro në Vlorë dhe nuk i ka marra koma. Pra, Dakon se ka me, nuk është me aq i fortë, se në momentin që bie në karike nuk e ka me atë fuqin me lidhjet që ka të gjitha me radhë. Qazimin e oqi. Pra, edhe disa, dhe Lefter Malikin, se e pati, s'ka në injektu. Edhe mua, një mandat të arroj në Berat. Të arroj bashkinë e Berat, të arroj bashkinë e Kuçovë. Sepse me këtë njeri nuk pajtojmë dot. Dhe tani, veprimi Presidentit Republikës, akti më digjitoz, sepse tjeni sigur t'ju nana policore, kemi dhe profesorin këtu, edhe nga nga si ishtë drejtus vendor, nuk ndothin zgjedhjet do kishe përplasit civile, do kishe deri viktima, dhe do akuzonin njëri tjetrin, më falë gjej, këta tani kur të ndodhin viktima, do akuzonin palet njëra tjetrin. Qfar beri presidenti? Aktin më digjitoz, mbi palet, e nuhati këte se do akuzonin njëri tjetrin, dhe shmangu një përplasje të madhe civile.